I konsideruar prej kohësh si vendi më paqësor në botë, qetësia e Islandës duket se është prishur pas një sërngjarjesh ku ka pasur të shtëna me armë dhe raste e plagosesh me thikë nga bandat kriminale. Vendi me vetëm 375.000 banorë është më i mësuar të lexojë për vrasjet në romanet e tij të famshme se sa në gazetat e mëngjesit. Një armë për islandezët simbolizon sportin ose gjuetin, thot sociologu Helgi Gandlaugson. Është shumë e panjohur ideja për qytetarin këtu që duhet të përdorësh një armë për të mbrojtur veten ose për të drejtuar njerëzit, tha ai për AFP-n. Islanda ka kryesuar renditjen e indeksit global të paqes që nga viti 2008 fal krimit të ulët, sistemeve të forta arsimore dhe mirëqenies, pagave të drejta dhe mungesës së tensionit midis klasave shoqërore. Vetëm 4 persona janë vrarë me armë zjarri në më shumë se 2 dekada. Por në pak më shumë se një vit janë raportuar 4 raste të ngjarjeve ku ka pasur të shtëna me armë, njëra prej të cilave ishte fatale. Në shkurt të vitit 2021, një burr u qellua për vdekje me breshëri plumbash jashtë shtëpisë së tij në një lagje të kryeqytetit të Reykjavik, një vrasje që tronditi vendin. Një ekspert e kriminalistikës thotë se situata e tanishme paraqet sfidë për policinë. Criminal groups in Iceland are becoming more organized. Grupet kriminale në Island po bëhen më të organizuara. Ajo që po vëmë re është se ata kanë më shumë lidhje me grupet ndërkombëtare, gjë që mund të jetë një sfidë për policinë tonë. Është e rëndësishme të theksohet se Islanda është ende një vend me krim jashtëzakonisht të ulët. Ne jemi ende në krye të indeksit global të paqes. Normat e vrasjeve nuk janë rritur dhe as tentativat për vrasje. Në shkurt, 2 raste të shtënash me armë ishin të lidhura me pazaret e drogës dhe ndodhën në Reykjavik me 2 ditë diferencë, njëra në qendër të qytetit. Dhuna e bandave atje, thon autoritetet, tani është e ngjashme me atë që shihet në pjesë të tjera të Evropës.